Me 96 vota pro, kuvendi miratoi deklaratën e iniciuar nga PDU që i kërkon qeverisë të rrisë përpjekjet me Greqinë për të hequr ligjin e luftës. Idrizi e quajti absurd dhe fyes ligjin, ndërsa opozita u shpreh skeptike se situata do të ndryshojë. Kryeministri Edi Rama u takua në Londër me homologun grek Mitsotakis në prag të samitit të Komunitetit Politik Evropian. Rama u prit nga kryeministri i ri britanik, ndërsa një takim gjatë momenteve të pushimit pati edhe me Zelenskin. Pa ka nisur hetimet për skandalin tek onkologjiku, ku mjekët nuk u jepnin shërbim pacientëve me tumor, por i orientonin ata tek klinika private e kirurgut Edmond Gashi. Përveç akuzave të mëparshme për kontrabandë ilaçesh dhe shpërdorim detyre, të pandehurit po hetohen edhe për korrupsion. Policia e Elbasanit ka identifikuar autorin e dritolit në hyrjen e shtëpisë me qira të dy motrave Nikollin e Elbasan, të cilat publikisht kanë akuzuar Nureddin Dumanin për këtë akt. I dyshuari u zbulua nga kamerat e sigurisë, ndërsa emri mbahet ende i fshehtë për shkak të hetimeve. Prej një viti eksportet po bien me ritme të shpejta, ndikuar nga ulja e sasisë së energjisë së shitur, e tekstileve dhe materialeve të ndërtimit për shkak të zhvlerësimit e euros. Edhe importet kanë ngelur në vend, pavarësisht bumit turistik. Një polic serb është vrarë mbrëmë në zonën kufitare në Loznicë të Serbisë. Zyrtarët serbë drejtuan gishtin nga kosovari Artan Hajrizi, vëllai një personit arratisur 9 herë nga burgjet, por kryeministri Albin Kurti thotë se po bëhen verifikime. Kombëtaria shqiptare vjen të jetë në vend numëror në renditjen e FIFA-s edhe pas Europianit. Kuqezin pozicionohet në vendin e 66, ndërsa Spanja, kampionere e Europës, është ngjitur në podium.